për të zbehur efektin publik të vendimit non grata në sy të shqiptarëve e për të dukur sikur nuk ka frikë. Sali Berisha ka deklaruar se ka patur mundësi për ta anulluar vetë këtë vendim, por edhe i kanë premtuar politikan perëndimor me ndikim. Mirpo, siç e bëri të qartë ambasadoria amerikane Yurikim, për vendimet non grata nuk ka falje dhe anullim, qëndrim të cilin Sali Berisha e di mirë, prandaj po bën presione katraur me foltore ku vende e shoh forcat e selia e PD-s. Përveç kësaj lëvizje për të rrëmbyer PD-n si bunker vetëmbrojtës nga drejtësia amerikane, Berisha ka nisur dhe lëvizjen e fshet për të siguruar takime ose qoftë dhe komunikime publike me figura të diplomacisë dhe drejtues shtetësh të vendeve europiane. Burime nga stafi i ngushtë i personit non grata thonë se qysh kur ka nisur foltoret, Sali Berisha ka nisur dhe lobimet intensive private brenda jashtë Shqipërisë për të patur prezent në përfoltore ambasador të vendeve të BE-s ose mbështetje të tyre me mesazhe publike, por pa çka se ka paguar miliona lekë ka premtuar pasuri të paluajtshme me vlerë të lobistët e huaj, ai nuk ka mundur të sigurojë asnjë mesazh mbështetës për lëvizjen anti-SBA, por megjithatë vazhdon lobimin me shpresë se dikush do t'i bëhet krah në këtë rrokullisje drejt humnerës. Prej 3 muajsh Sali Berisha luftoi me veten për të gjetur shtigje dhe për të krijuar e bler mundësi shpëtimi nga vendimi non grata, duke bërë konferenca shtypi presione gjyqësore foltore sallash në Shqipëri e foltore digjitale me bathoristët në SBA, por nuk e arriti synimin. Për të uzurpuar PD-n ai mund bëj edhe çmendurisi më 14 shtator 98, sepse familjarisht gjendet në situatë të rënd penale për ballë drejtësisë amerikane që e ka futur në listën e zezë të armiqve të drejtësisë dhe demokracisë në Shqipëri dhe skeduar për korrupsion. Një nga këto psikoaventura të Berishës është urdhri për të bërë referendum më 18 dhjetor, me objekt të ratifikimin e vendimit që u shpall në stadium për shkarkimin e Lulzim Bashës. Krejti dështuar dhe pranë përballjes me drejtësi në referendumi 18 dhjetorit është një ndër përpëlitjet e fundit anti-amerikane që po bën krye komunisti me matrikull numër 108690, pranuar në partinë e ish diktaturës më 8 nëntor, ndërsa në PD më 8 dhjetor. Sipas informacionit për referendumin vot besues e shkarkues të kryetarit Lulzim Basha, familja non grata ka hedhur çekun tjetër financiar me qëllim që të blej drejtuesit, antarësinë dhe votat në degët e PD-s. Por nëse ashtu si foltoret dhe kuvendi, Sali Berisha si dështon dhe përpjekja 18 dhjetorit për të marrë PD-n me referendum një antar një vot në bazë, ai ka rezervë planin e uzurpimit të selisë së partisë me dhunë. Një ditë para kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike, Lulzim Basha inkurajon demokratët se 18 dhjetori është dita kur Partia Demokratike zgjedh të ardhmen dhe jo të shkuarën, referuar Berishës. Basha i ka dërguar edhe mesazh privat secilit antar të kuvendit kombëtar. I dashur antar i kuvendit kombëtar, nesër e shtunë, datë 18 dhjetor ora 11 në Pallatin e Kongreseve të Tiranë, mblidhet kuvendi i Partisë Demokratike me përgjegjësinë historike për të qenë të bashkuar kundër regjimit të Edi Ramës. Pjesëmarrja e secilit prej nesh është mesazh i qartë që interesi i demokratëve dhe PD-s, sakrifica e tyre është mbi interesin personal të cilit do. Ne zgjedhim të ardhmen për PD-n për Shqipërinë, thuhet në mesazhin e Bashës. Teksa Lulzim Basha nesër mban kuvendin kombëtar të Partisë Demokratike, Sali Berisha ka thirrur referendum për shkarkimin e kryedemokratit. Ushtarët e Berishës kanë ngritur Komisionin e Organizimit dhe Kontrollit të Operacioneve Elektorale me qëllim drejtimin e procesit të referendumit të datës 18 dhjetor me përbërje Albana Vokshi kryetare, Ervin Minarolli antar, Eno Bozdo antar, Edit Harxhi antar dhe Kelti Skruja antar. Komisioni ka përgjegjësinë të organizojë mbikëqyrje dhe drejtojë procesin referendar të datës 18 dhjetor deri në nxjerrjen dhe shpalljen e rezultatit përfundimtar të tij nga ky komision. Ajo çfarë ndodhi me Lefter Kokën 2 ditë më parë pritej qysh në shtator kur ish deputeti i sapo zgjedhur i PS-s dha dorëheqjen. Nëse vërtetohen akuzat ndaj tij, Lefter Koka rrezikon 12 vite burg. Po Edi Rama deklaroi që përgjegjësitë janë personale dhe se s'kishte fare lidhje me Lefter Kokën dhe bëmat e tij. A ka shqiptar që e beson këtë? Edhe nëse ka pasur pas publikimit të asaj videos me të ngrëna e të pira me Lefterin, nuk ka më. Rama e hodhi në humner për të dalë vet i lartë. Kjo nuk është as hera e parë që ai shet të vetët dhe nuk do të jetë as e fundit. Përballë tij në PD Lulzim Basha, pasi vrau baban e vet politik kur Moçali lëvizi dhe era i doli, filloi të përjashtonte të vetët një nga një. Luli të përjashtoni e di të fut në burg dhe kë kanë lënë pas dere këta rijosh në politik, kastën e vjetër, ujqërit, Vrasës dhe Hajdut. Sali Berishën dhe Ilir Metën, të parit ja dim bëmat pa pasur nevojë fare të hysh në analizë figurës së tij. E ka djegur, e ka shkrumbuar Shqipërinë, ka vrarë bi, nëna shë mbjell fatkeqësi sa ka mundur. Të dytit gjithashtu ja kemi dëgjuar këngën aq shumë me hajdutliqe, shitje blerje, bloqe e video porno dhe jo vetëm. Sa kur del në emisione i dehur tap, shumë kush mendon se karma po bën punën e vet, por a mjafton vetëm karma? E keni dëgjuar atë këngën hall me burrë, hall pa burrë? E pra ja kështu është edhe kjo politika jon. Edhe të duash nuk e këmerr. Hapja e dosjes së inceneratorëve nga SPAKU ka përfunduar në pranga një nga ish-ministrat e Edi Ramës. Ka hapur diskutimet dhe shpresat për një tronditje të madhe të status quo 30 vjeçare politike.
por a mund të ndodhë që një organ jo ekzekutiv si prokuroria e posaçme të provokoj lëvizje të cilat normalisht kanë qenë të pamundura për të promovuar një revolucion në elitën e vjetër politike, që nga duart të pastra në Italinë fillim viteve 90 të shekullit të shkuar, por edhe përvojat e afërta në rajon, Kroaci, Rumanie, Bullgaria, po edhe Maqedoninë e Veriut, tregojnë se këto lëvizje nga lart mund të japin një kontribut të rëndësishëm në shoqëri. Po a mundet që spak në Shqipëri të sjell revolucionin e pritshëm, parë se cilët janë njerëzit që e përbëjnë prokurorinë speciale antikorrupsion, nuk dallon ndonjë Falcone e Borsellino, që do të thotë njerëz idealist që janë gati të japin edhe jetën për të luftuar të keqen, por ata kanë mundësinë që të japin një dorë për të kontribuar në pastrimin e këtij plehu që ka mbuluar vendin. Pra një lopat më shumë kërkojnë njerëzit nga këta prokuror, nuk është se kanë iluzione të mëdha. E nëse një ditë bëjnë dy lopata, më mirë do të jetë. Si këto ditë, arrestimi i Adriatik Lallës dhe Lefter Kokës. Ja kaq kërkojnë shqiptarët nga SPAK, natyrisht nuk ka iluzione kush se duhen heronj. Madje na kanë ardhur në majtë të hundës heronjt. Thjesht të bëjnë detyrën, po ta bëjnë për ditë, jo një ditë po, e një vit jo. Ministri Lefter Koka që firmosi landfillin e Elbasanit është në pranga, vartësi i tij sekretari i përgjithshëm Alçi Bllako që falsifikoi dokumentet është deputet, ndërsa bosët e landfillit Mirel Mërtiri, Stella Gugallia dhe Klodian Zoto janë arratisur 3-4 ditë para arrestimit. Ndërsa mbas ditën e së mërkurës, sipas burimeve konfidenciale nga policia, kryebashkiaku i Elbasanit Gledian Latja është kërcënuar me korrier që të mos nxjerrë urdhër për dorëzimin e landfillit nga firma Alptek Energy SHPK dhe të mos firmos marrjen e tij në dorëzim. Ky kërcënim është bërë 3 ditë para përfundimit të kontratës, sipas së cilës sot më 17 dhjetor administratorja e koncesionit Stella Gugallia duhet t'ia dorëzojë landfillin bashkisë së Elbasanit, e cila është pronarja e vetme. Sipas kontratës koncesionare, duke filluar nga dita e premte, në mjediset e landfillit duhet të jenë punonjësit e bashkisë Elbasan, ndërsa firma Alptek Energy SHPK nuk ka asnjë farë të drejtë hyrje, qëndrimi, administrimi, fitimi e pronësie në atë objekt. Por detyrimi për dorëzimin e landfillit nuk i ka pëlqyer grupit mafioz Zoto Mërtiri, për shkak se nëpërmjet tij ata kanë prelar 3.3 milion euro pagesa në vit nga buxheti i shtetit, por edhe kanë bërë skemat me kupolën e qeverisë për ta mbajtur në shfrytëzim 99 vite. Prandaj nisën diversionin e parë me Cuba, duke kërcënuar fillimisht kryetarin e bashkisë Elbasan Gledian Latja për të mos e marrë në dorëzim landfillin qoftë edhe sikur ta detyrojë qeveria. Mirë që është në arrati si trafikanti më i madh në aferën e inceneratorëve dhe koka e vjedhjes së 430 milionë eurove, por Mirel Mërtiri ka guxim dhe paditë për shpifje. Mësohet se trafikanti Mirel Mërtiri ka paditur kreun e PD-s Lulzim Basha dhe 4 deputet demokrat, përkatësisht Gazmend Bardhi, Ina Zhupa, Belind Këlliçi dhe Jorida Tabaku. Mërtiri pretendon në padi se akuzat ndaj tij janë të pavërteta, pasi ai ka qenë vetëm i punësuar në kompani dhe jo administrator. Mirel Mërtiri, ndiq më mirë pamfletin që të kthjellohesh mbi rolin tënd në mega aferën e inceneratorëve. SPAK ka firmosur sekuestron e dy pronave të ishantarit të gjykatës së lartë Admir Thanza, që po hetohet për fshehje pasurie. Bëhet fjalë për një garazh dhe një apartament 70 metra katror në Tiranë, prona që dyshohet se nuk justifikohen nga burime të ligjshme. Konkretisht, gjykata ka firmosur të sekuestrojë një apartament në komunën e Parisit dhe një garazh, sepse sipas hetimeve ka rezultuar se ishantari i gjykatës së lartë nuk i justifikonte me burime të ligjshme. Gjatë vetingut rezultoi se Thanza kishte fshehur një dënim me 40 ditë burg të marrë në Itali për akuzën e vjedhjes, i konvertuar më pas në gjob. Thanza ishte i pari gjyqtar që u largua nga radhët e sistemit të drejtësisë për shkak se kishte fshehur një rekord kriminal. Më pas ai pati një përballje me drejtësin pasi u cilësua fajtor për akuzën e falsifikimit të formularit të dekriminalizimit dhe u dënua me shërbim prove. Kjo është përballja e tij e dytë me drejtësin dhe këtë herë po hetohet me akuzën e deklarimit të rrem dhe fshehjes së pasurisë. Më në fund shkarkohet Jack Pierce i sistemit të burgjeve në vend. Ministri i Drejtësisë Ulsi Manja ka propozuar shkarkimin e drejtorit të përgjithshëm të burgjeve Agim Ismaili. Mësohet se Manja ka propozuar Admira Brian për zëvendësimin e Ismailit. Agim Ismaili ishte kamikaz i korrupsionit me tenderat e burgjeve, por askush nuk e pa të arsyeshme, pavarësisht denoncimeve të shumta me shtyrë pamfleti për këtë zyrtar të paskrupullt që ta shkarkonte. Megjithatë, më mirë vonë se kurrë, por puna është se ai nuk duhet t'ia hedh paqë vetëm me shkarkim, por duhet të përgjigjet para drejtësisë për bëmat e tij. Banorët e lagjes 5 Maj në Tiranë vijojnë me rezistencën për mbrojtjen e banesave të tyre. Sot ata kanë denoncuar se kanë marrë një letër kërcënuese nga Bashkia e Tiranës. Sipas tyre, ekspertët e ASHK do të çohen për të bërë matjet e pronave dhe në këtë proces po ndërhyn edhe Bashkia, duke u kërkuar banorëve paraqitje në njësinë administrative. Banorët paralajmërojnë Erion Veliajn të mos i kërcënojë më, sepse në fund do të penalizohet ai dhe jo ata. U prezantua sot raporti i 5 mbi krimin e organizuar dhe korrupsionin në Toskanë. Sipas gjetjeve të raportit, Toskana është një nga portat e rrugëve të trafikut të drogës të promovuara nga organizatat shqiptare dhe ndragheta. Ndër të tjera, në raport thuhet se tregu toskan i drogës konfirmohet se është shumë i ndërkombëtarizuar,
me organizata të huaja si ato shqiptare, të cilët tregojnë se kanë fituar pozicione të privilegjuara në treg, në importe të mëdha nga jashtë dhe në shitje me shumicë të drogës në Toskanë. Në vitin 2020, Toskana ishte rajoni I dytë në Itali për sasinë e kokainës së kapur mbi 3 ton pas Kalabrisë, me një rritje prej 199% krahasuar me vitin 2019. Samir do ishte të ndodhte edhe tek ne kjo skenë. Policia Slovake ka arrestuar ish-kryeministrin Robert Fico, dhe jo në kushte të zakonshme, por Fico është prangosur live duke dhënë deklaratë për mediat. Dhe për ironi fati, Fico ishte duke bërë thirrje për protestë në atë moment, pavarësisht se në Slovaki janë të ndaluara tubimet për shkak të pandemisë. Kështu duket demokracia në transmetim, zonja dhe zotrinj. Kështu që edhe një herë ne donim të bënim një kalim paqësor nëpër Bratislavë dhe të shikonim të situatë, u tha Fico me ironi gazetarëve. Turqia tronditet nga tragjedia me 22 viktima dhe 16 të tjerë në gjendje të rëndë në spital. Bëhet fjalë për konsumim të alkoolit të falsifikuar. Gjithçka ka ndodhur në periudhën 16 nëntor 16 dhjetor, ku këta persona kanë blerë nëpër markete sasi alkooli të prodhuara në kushte primitive dhe me lëndë të dëmshme, të cilat kanë qenë fatale. Policia ka arrestuar 4 persona, ndërsa gjatë operacioneve janë sekuestruar 32.978 shishe pije alkolike, 27 tonë 690 litra pije alkolike të falsifikuara. Turqia njihet për prodhimin e pijeve alkolike nëpërmjet lëndëve të dëmshme, të cilat shkaktojnë qindra të vdekur çdo vit. Nuk kanë të ndalur stuhit dekje prurse në SBA vetëm disa ditë pasi tornadot shkatruese goditën pjesën perëndimore të Amerikës. Erërat e forta që kanë goditur disa shtete amerikane I kanë marrë jetën 5 personave. Erërat deri në 120 km për orë shkaktuan stuhit të ngjashme me uraganin në Nebraska, Iowa, Minnesota, Kansas, Michigan dhe Wisconsin. Çka solli shkatrim pronash baktish si edhe ndërprerjen e energjisë elektrike. Të enjtën stuhia u zhvendos në veri të liçeneve të mëdha në Kanada duke sjellë me vete era të forta, borë dhe kushte të rrezikshme në rajon.